Sot në hapësirën e intervistës do të flasim për infrastrukturën rrugore, për disa projekte që kanë gjallur debate, por edhe për investimet në të ardhmen. Me mua studio është bashkuar zoti Dashamir Xhika, ai është drejtori përgjithshëm i Autoritetit Rrugor Shqiptar. Mirë se erdhe zoti Xhika. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Në fakt, kohët e fundit, ajo që kanë gjallur më shumë debate ka qenë dhënia me koncesion në rrugës së Kombit. Kur pritet një konkretizim i kësaj marrëveshje? Tani çdo shqiptar mendoj që nuk ka dëshirë që të paguajë një taksë tjetër për sa i përket buxhetit familjar, duke filluar nga unë i pari, nëse do më pyesni, sigurisht që nuk e kam shumë dëshirë të paguaj një taksë plus. Duhet të dim që rruga e Kombit, që është 1/3 e infrastrukturës kombëtare, për vetë fondin që ajo ka shpenzuar për ndërtimin e saj, edhe sot e kësaj dite është një rrugë shumë e rëndësishme, por e papërfunduar. Normalisht që instrumentat e dhënës me koncesion janë instrumentat të pa evitushëm në një ekonomi si që është ekonomia shqiptare. Në rast se ne duam që t'i ofrojmë një shërbim me standardin bashkohor, një shërbim komod të gjithë atyre drejtuesve të mjeteve që përshkojnë këtë aks rrugor, është e pa evitushme për të mos kaluar në koncesion. Koncesionari ka qenë një ide edhe e shumë viteve më parë, pra dhënja me koncesion, para 4 viteve, por që ka dështuar, ka pas tentativa dhe nga Ministria Aktuale e Transportit dhe Infrastrukturës, dy tentativa ku herën e parë dështoi për arsyet sepse ofertat ishin jo me interes ekonomik, dhe kohë fundit është zhvilluar një procedurë tjetër ku është padur edhe një kompani fituse. Procedurat dhe të gjitha negociatat janë ndjekur nga Ministria e Transportit dhe Autoriteti Rrugor Shqiptar ka pasur thjesht një antar, një përfaqësues në këto negociata. Çfarë tarifash do të vendosen për qytetarët, për makinat e vogla, por edhe për kamionet? Sigurisht që janë bërë dhe publike tarifat, këto analiza janë bërë edhe nga konsulent të huaj pranë Ministrisë së Transporteve. Normalisht janë tarifa në nivelin mesatar të rajonit dhe mendoj që janë të përballueshëm për të gjithë shqiptarët. Në fakt, vetëm para pak ditëve, Ministria ka akorduar edhe një fond, 165 milion lek për mirëmbajtjen e rrugës së Kombit. Përse duhet ky fond kur rruga do të jepet me koncesion? Nuk e kuptova përse duhet ishte ky shqetësim për sa i përket një procedure normale, vjetore, që është mirëmbajtja e tunelit të Thirrës. Është mirëmbajtje dhe nuk është dhënja me koncesion. Pra, kontrata e mirëmbajtjes e këtij tuneli përfundon këtë muaj. Dhe sigurisht, Autoriteti Rrugor Shqiptar ka planifikuar që në fillim të vitit planin e prokurimeve publike për mirëmbajtjen e tunelit që është një objekt i rëndësisë së veçantë dhe do të ishte shqetësuese në rast se ne do të alinim qoftë edhe një ditë pa mirëmbajtje këtë tunel. Pra, procedura është normale, nuk ka lidhje me koncesionin dhe për sa kohë ne nuk kemi një datë fikse se kur do të lidhet kontrata me koncesionarin e rrugës së Kombit, sigurisht që ne do të marrim të gjitha masat për të mirëmbajtur tunelin e Thirrës. Ndërkohë, rruga e Arbrit dhe në momentin të theksoj që në momentin që lidhet kontrata koncesionare me koncesionarin që është padur fitus, sigurisht ndërpritet pagesa e firmës e cila do të ketë në mirëmbajtje tunelin e Thirrës. Dhe kjo është e përcaktuar në kontratë. Në qartë, po edhe në sa periudhë, në çfarë kohë do shtrihet kjo marrëveshje për të dhënë rrugën e Kombit me koncesion, pasi presupozohet që do të paguhet për mirëmbajtje në një kohë afatgjatë? Se kur do të përcaktohet nga Ministria e Transporteve, nuk kemi një datë fikse. Pra kur do të lidhet kontrata dhe për të gjitha detajet e tjera të koncesionarit, sigurisht janë informacione që ndodhen në Ministrinë e Transportit dhe Infrastrukturës. Rruga e Arbrit është një tjetër projekt i rëndësishëm, i cili në fakt kanë gjallur edhe debate politike mes palëve. Si po shkojnë negociatat me kompaninë kineze? Kur pritet që të kemi një konkretizim të kësaj marrëveshje? Sigurisht që është një projekt tjetër shumë i rëndësishëm, një projekt për cilin mund të themi që është bërë shumë, por është bërë dhe pak. Dua të kujtoj që vetëm 3 vitet e fundit Autoriteti Rrugor Shqiptar ka disbursuar 6 miliard lekë të reja për punimet që janë bërë në rrugën e Arbrit. Ato lote të cilat kanë patur një projekt dhe ka qenë lidhur një kontratë, duhet të theksoj që nuk janë
punime të përfunduara, pra nuk mund të quhet një projekt i plot i përfunduar, pasi këto lote janë ende pa shtresat asfaltike. Pra kontratat parashikonin vetëm një nivel të caktuar punimesh. Ndërsa pjesa më rëndësishme e rrugës së Arbrit është pikërisht 27 km i cili përmban vepra arti, por dhe një tunel shumë të gjatë, por që është një projekt i cili nuk ka filluar procedura e tenderimit. Pra ka patur një marrëveshje me kompaninë kineze. Marrëveshje që zgjatën gati 2 vjet, që nuk janë ndjekur sërish nga autoritetet rrugore shqiptare, ka patur propozime nga ana e kompanisë kineze për disa ndryshime teknike të këtij projekti, të cilat janë vlerësuar nga Këshilli Teknik i ARSH-s dhe është dhënur edhe vlerësimi përkatës. Për to, negociatat e tjera më tej janë ndjekur nga Ministria e Transporteve. Oferta e kompanisë kineze ka qenë një ofertë e lartë, është ende në vlerësim, por nga ana tjetër dua të theksoj që ka edhe propozime nga kompani shqiptare, propozime shumë serioze, madje dua të theksoj që në një kohë të shkurtër rekord, 2 vjet e gjys, 3 vjet, premtojnë realizimin e projektit me cilësinë dhe standardin e duhur dhe njëkohësisht oferta e tyre është një ofertë shumë herë më e ulët se sa oferta bërë nga kompania kineze. Kjo mbetet normalisht në vendimarrjen e qeverisë shqiptare se kush do të jetë kompania që do të ndërtojë rrugën e Arbrit. Ndërkohë, nga ana tjetër ju thatë që është një ofertë e lartë, po kompania kineze ka kërkuar edhe një shtesë në fonde. Si është justifikuar kjo kërkesë? Kompania kineze në bazë të propozimeve që ka dërguar për disa ndryshime teknike, ka sjellur normalisht edhe një shtesë të fondeve që e kërkon për të përfunduar këtë projekt. Në fakt, shpeshherë është ngritur si shqetësime dhe mungesa e fondeve për mirëmbajtje në rrugëve dhe investimet në sinjalistik, sidomos këto të fundit, janë përshkruar edhe si një problematik, kanë shkaktuar aksidentet shumëta, sidomos gjatë muajve të verës, me pasoj i vdekjen. Përsa i përket sigurisë rrugore, mendoj që në 2 vjetët e fundit janë bërë investime shumë të mëdha në akset kombëtare. Dua të theksoj që siguria rrugore para 3 vitesh ishte një koncept që nuk përmëndej fare, apo shumë pak persona kishin një uri për të. Në 3 vjetët e fundit, autoritetet rrugore shqiptarë ka bërë një investim mbi 30 milion dolar në të gjitha akset kombëtare dhe dua të përmend disa nga projektet më të rëndësishme që ARSH ka bërë në këto akse. Pra, në vitin 2014, implementimi i projektit të sigurisë rrugore që përfshinte aksin Rogozhin-Butrint, pastaj projekti i dytë Tiran-Durrës-Tiran-Rinas dhe këtë vit jemi duke implementuar dy projektet e tjera shumë të rëndësishme që është nga Rogozhina në Kapshtic dhe aksi tjetër Fushkruj, Shkodër, Hani Hotit. Investime të cilat kanë ndryshuar rrënjësisht standardin e këtyre akseve rrugore. Pra, kur para 3 vitesh mungonte në masën 60-70% sinjalistika rrugore në këto akse, sot kjo sinjalistik është 100% e siguruar. Përsa i përket aksidenteve rrugore, unë nuk ndaj të njëjtin opinion me shumë të tjerë të cilët thonë që këto aksidente janë rritur. Absolutisht jo. Aksidentet këtë vit janë ullur në masën 11%, vitin e kaluar aksidentet u ullën në masën 20% dhe ky trend do të vazhdoj edhe në të ardhmen. Dhe nga analizat dhe statistikat del qartë që pjesa më e madhe e këtyre aksidenteve nuk vinë si pasoj e gjendjes së rrugës apo e sinjalistikës. Pak nga raportimet policisë dhe nga hetimet para thuhet që për mungesë të sinjalistikës. Unë për e kundërshtoj sepse kjo statistikë dhe këto analize nuk janë bërë. Nuk janë bërë nga persona, do si do, janë bërë nga ekspertë të fushës në Ministrinë e Transporteve dhe realisht vetëm 4% e këtyre aksidenteve ka ardhë si pasoj e gjendjes rrugës dhe sinjalistikës rrugore. Pjesa tjetër ka qenë faktori drejtues i automjetit dhe gjendja e automjetit. Të marrim një shembull konkret. Aksidentet e fundit që kanë ndodhur kanë qenë para një muaj, aksidenti në Velipoj. Nga ajo ditë dhe sot,
në akset kombëtare nuk ka patur aksidente rrugore. Çfarë ka ndodhur? Ka ndryshuar gjendja rrugëve. Pra këtu del qartë që shkaku kryesor i aksidenteve në akset kombëtare shkaktohet si pasoj e drejtuesve. Pra, ne duhet të sensibilizojmë që në shkolla mënyrën se si duhet të ngasim automjetet. Pra po thoni që pra, infrastruktura... është kultura, nuk po them që infrastruktura është perfekte, është në standardin e duhur, edhe ajo ka të metat e saj. Por duhet them që 3 vitet e fundit është bërë jashtëzakonisht shumë në rritjen e standardit dhe të sigurisë rrugore në akset kombëtare. A ka nevojë ARSH-ja për fonde të tjera shtesë për mirëmbajtjen e rrugëve? Pa dyshim që ka shumë nevojë. Ne kemi ende projekte të cilat kanë vite, të cilat janë lidhur kontratat dhe nuk kemi arritur t'i përfundojmë, por me ato fonde që kemi patur, jemi përpjekur dhe kemi bërë më të mirën e mundshme për të rritur standardin e rrugëve kombëtare. Ndërkohë, një tjetër akt i rëndësishëm është ai Tiranë-Elbasan. Ministri në fakt ka bërë disa paralajmërime për kompaninë aktorës që të përshpejtoi punimet. Kur pritet të përfundojë ky akt dhe a janë përshpejtuar punimet në këtë kohë? Ka një mobilizim të kontraktorit muajt e fundit. Normalisht që projekti Tiranë-Elbasan ka patur problematika të shumta, duke filluar nga shkarjet, disa shkarje shumë serioze që kanë ndodhur në këtë projekt, por më në fund janë marrur të gjitha në vlerësim nga ana e Këshillit Teknik, janë vendosur edhe afatet për përfundimin e këtij aksi rrugor, njëkohësisht është përcaktuar edhe fondi shtesë që do t'i jepet kompanisë për të përfunduar të projekt kaq të rëndësishëm dhe është rënë dakord që 35% e këtyre punimeve duhet të përfundojnë brenda vitit 2016 dhe gjithë projekti përfundon në qershor të vitit 2017. I mbetet vetëm kompanisë e cila kryen punimet që të respektojë me përgjegjësi dhe seriozitet të gjitha afatet kontraktuale të përcaktuara bashkarisht. Është rënë dakord për fond shtesë, por çfarë është kërkuar ky fond shtesë? Atëherë ju e dini që për problematikat dhe për ndryshimet që janë bërë projektit Tiranë-Elbasan, kanë qenë 5 shkarje të mëdha, të cilat kanë ardhur për arsye dhe faktor nga më të ndryshmet dhe sigurisht që pa këtë fond kompania nuk mund të përfundonte këtë projekt të rëndësishëm. A ka projekte të reja në infrastrukturën rrugore? Ku janë parashikuar? Sigurisht që projekte të reja, projekte të përfunduara dhe që janë në Autoritetin Rrugor Shqiptar ka, por mbetet gjithmonë nevoja për fonde që këto projekte të çelën. Normalisht që ne jemi pak të rezervuar në këtë hap, pasi duam fillimisht të mbyllim të gjitha projektet që janë të hapura dhe pastaj të shohim edhe mundësinë e investimeve të tjera. Mund të shifen mundësi edhe të tjera, pra të bashkëpunimit publik, partneriteti publik-privat, dhe njëkohësisht edhe dhënia me koncesion e ndërtimit të këtyre akseve që janë të rëndësishme për infrastrukturën shqiptare. Mund të përmend disa projekte që janë bajpasi i Shkodrës, rruga e Velipojës, Thuman, Vor, Cerik, Belësh, rruga e Gjinarit, pra janë projekte qorovod përmet, projekte të cilat janë të nevojshme për të ndërhyrë një orë më parë. Të cilat mund të jepen dhe këto me koncesion publik-privat? Një pjesë e tyre, për shembull Thuman Vor, është një projekt i cili mund të jepet me koncesion për të ndërtuar pasi është pjesë e korridorit veri jug. Çfarë përfitohet në tërësi nëse do të jepet me koncesion? Përfitimi normalisht është ndërtimi i aksit, ofrimi i rrugëve me standardin më të mirë dhe njëkohësisht nuk ngarkohet buxheti i shtetit për ndërtimin e këtyre akseve rrugore. Ndërkohë, nga ana tjetër, gjatë verës ka pasur një problematik me një fluks të krijuar të automjeteve në aksin e Fierit dhe të Vlorës, aty ku ka pasur edhe punime gjatë kohës verës. Kur pritet të përfundojnë këto punime, po me gjitha të pyetja është përse janë lënë pikrisht në këtë sezon, me mira pushues kanë ngritur këtë shqetësime edhe në redaksin e Ora News-it. Nuk e di, keni fjalën për bajpasin e Fierit dhe bajpasin e Vlorës,
por janë dy bypasse ku që nuk ndikojnë, punimet e tyre nuk ndikojnë në fluksin që shkon në jug të Shqipërisë, pasi janë bypasse. Në rast se e keni fjalën për rrugën e për Lungomaren dhe Transballkanike. Për Lungomaren dhe Transballkanike. Lungomare dhe Transballkanike nuk janë projekte që i ka autoritetet rrugor shqiptar, ndërsa bypassi i Fierit dhe bypassi i Vlorës janë projekte të autoritetit rrugor shqiptar dhe aty ka patur disa problematika midis kontraktorit dhe nën kontraktorit që po i ndjekin në rrugë ligjore, ka një angazhim shumë serioz nga ana e kontraktorit tek bypassi i Fierit dhe ne do të bëjmë të mundurën që në një kohë sa më të shpejt të përfundojmë edhe këtë projekt që është shumë i rëndësishëm për aksin në Veri-Jug. Në bypassin e Vlorës dhe aty kanë rifiduar punimet, pra është e njëjta problematikë që ka dhe bypassi i Fierit, janë probleme ligjore midis kontraktorit dhe nën kontraktorit, por jemi në vi të mbarë dhe shpresojmë që bypassi... Dhe këto nuk kanë krijuar asnjë problematik këto punime? Normalisht që po të ishin akset të përfunduara, fluksi, mendova që punimet, ju thatë punimet që po kryen, që janë kryen gjatë periudës së verës kanë ndikuar. Do ku kryen punime në rrugë ndikon, si do mos në fluksin se makina do ecin shumë nga dalë, se sa në rrugët normale. Pa tjetër, to janë bypasse që japin një lishmëri lëvizjes të gjitha mjeteve që shkojnë në jug të Shqipërisë. Ndërko edhe në autostradën Durrës-Lushnje, një pjesë e segmentit nuk është përfunduar ende, po këtu çfarë problematike ka dhe kur pritet të përfundojë? Durrës do të jetë... Durrës-Lushnje... Plepa, Kavaj, Rogozhin. Janë, është loti i fundit, loti i 11, i cili është në përfundim e sipër, sigurisht që ka patur munges të fondeve për të përfunduar këto projekte, por nga ana tjetër duhet të theksoj që është dhe një projekt shumë kompleks, me problematika të shumta, ku jemi munduar të zgjidhim një pjesë të mirë të këtyre problemeve, duke filluar nga mbikalimet, nga rrugët paralelet, cilat ishin rrugë të ndërprera, dhe kemi arritur që këtë projekt të risjedhim në një standard bashkohor. Me shpronësimet, keni pasur problematika? Sigurisht që ka probleme dhe me shpronësimet. Aktualisht, autoritetet rrugore shqiptare mund të ketë një shumë diku tek 3 miliard lekë të reja për të shpronësuar të gjitha ato pronat të cilat janë zënë nga investimet publike në infrastrukturën rrugore, por ne jemi në pritje nga Ministri i Financave që këto fondet të vinë sa më shpejt. Kur pritet të vinë fondet? Kërkesat tona kanë qenë të vazhdueshme, her pas here, por gjithmonë kemi marrë përgjigjen që nuk ka fonde për qoftë për projektet, qoftë për investimet dhe qoftë për shpronësimet. Pra bëhet fjalë që do shtyhen për një periudhë sa kohore? Këtë nuk mund ta themi saktësisht sa mund të shtyhen, por ky është një problem shumë vjeçar i autoritetit rrugor shqiptar. Sot aktualisht në autoritetin rrugor shqiptar ndodhen shpronësimet e të vitit 2002. Pra mund të imagjinojmë gati më shumë se një dekadë. Mund të imagjinojmë se sa vite të akumuluara ka në këtë institucion.